CEO i Tesla, Elon Musk, i friksohet një recensioni dhe për këtë arsye ka reduktuar me 10% personeli në të gjithë botën. Si për marsi, ka thënë menagerve të fabrikës së automjeteve se ka një parandjenjë super negative lidhur me ekonomi. Ndërsa me anë të një mesajë në Twitter, a i tha se recensionet ka një rëndësi jetësore për pastrimin ekonomik. Musk parashikon një recension të fort shumë shpejt. Si pas raportimeve të agjensisë lajmeve Reuters, Musk i kërkoj bashkëpunëtorve të ti të ndërpresin punësimet e reja në të gjithë botën. Tesla ka të punësuar më shumë se 100.000 persona në botë. Pak ditë më parë, Musk i urdhëroi ata që kthehen të gjithë në zyra dhe të kalojnë të paktën 40 orë në javë atje. Në rast të kundërt, do të pushoheshin nga puna. Një deklarat që befasoi analistët të cilët janë të shqetësuar se Tesla do të humbas talente për shkak të refuzimit të Musk për të pranuar punën nga shtëpia. Ndër të tjera, Musk u përgjigj dhe pyetjeve në Twitter për sa i përket mundësisë reale të një recensioni. Ai tha se ky është një lajm i mirë pasi për shumë kohë paraja është drejtuar tek njerëzit e gabuar. Vetë ai pranoi se Tesla ka qenë pranë falimentimit 6 ose 7 herë. Një falimentim që u shmang fal punës së Musk dhe ndihmës së miqve të tij sipërmarrës. Por Tesla ka marrë ndihma të konsiderueshme publike në fillimet e saj.